Erlis Alkanjari është një prej fermerve të fshatit Krutje të Lushnjës. Prej 15 vitesh ai merret me kultivimin e perimeve në sera. Përmes mbështetjes së parë, Erlisi ka realizuar disa investime bashkohore që i sigurojnë prodhime të një cilësie të lartë. Po prodhojmë domate, e çojmë në tregun e vendit në Tiranë. Prodhojmë rreth 850 kujtal në sezon. Edhe cilësia e domatesë ka qenë shumë e mirë. Erlisi synon të zgjerojë investimin, teksa nxitet edhe fermer të tjerë në zonën e Myzeqes të mos heqin dorë nga kjo punë pavarësisht lodhjes. Nëse merret me bujqësi, kjo është ardhja. Është ardhja, fitimi është i lartë. Kjo serë ka një sipërfaqe prej 8.8 dynymësh, ku Erlisi mbjell perime të ndryshme të sezonit.